Evra, miq të dashur, kalojmë në një moment që nuk mungon asnjëherë në spektaklin ton. Shpreha e mirënjohjes dhe falënderimit për sponsorin ton AMC. Faleminderit. Po. Dhe natyrisht është momenti që pas mirënjohjes dhe respektit, vim tek barcaletat. Kam zgjedhur dy barcaleta. Ta them atë të kulisit, Ami? Po e gënë. E kupton, sala thua? Unë them se po. A, mirë shumë bra. Jo, po them një tjetër, Ami, po them një tjetër. Në një lokal, kështë, kuptohet, djemë dhe vajza në këto pubet, një djalosh pëlqen shumë një vajzë. Bjonda ajo. Suzes. E shkon këtë djali do dhe të futet muhabet. I jep dhe mera ajo vajza rinë shumë indiferente. E thotin, a, ma shkoj, thot, shkoj, thot. Po si të shkoj, thot, shkoj njërë. E tha, më falë, mund të kemë shoqërin tuaj sot në këta e thapë. E qa o bë, tha, marë ma e latë e sapi, kam shoqërin time, ti ke shoqërin të ndë, tha, po do, tha. Pak, po mi, sa tuaj që ta shumë për shoqërin, tha, që të rinë bashkë, tha. 100 euro, mi aftojnë, tha, që të rinë bashkë. Po, mërë, tha, pa problem, mori 500 euro, sa e vajzë, që ndruan, pinu, argëtuan, ondan. Të nesme në e menë në telefon këtë djali. Dhe më falë se unë jam dhe piktor, thot, jam në akademi. Për të bërë një portret, thot, kështu, sa kërkon, thot, të lutem vetëm më shërbe. E tha, jo, 150 euro, tha, kështu, tha, që të themun. Faleminderit, mori kjo shiti, qa nuk shiti, libra, fletore, dhe thash, bërë 150 euro, vajtë, ja dha, vajzës, tak, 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 bërë i portreti. Pasaj, e mori të nesmen, më falë, tha, mund të bëjë një portret, një kështu, tha, nudo, sa kërkon? Pa, i tha, që të themun, tha, se nudo, po, me i tha, të tha, 500 euro. Qfar nuk shiti kështu, vajti mori dhe televizori, frigoriferi në shpi të familja, i shiti, bërë 500 euro, edhe bërë atë pikturë nudo. I tha, unë des djali duke bërë pikturë nudo. I iku të truri, lëvizje gjak, i tha, më falë, tha, eksa, tha, kam shumë dëshirë që të bëjmë seks bashkë, tha, sa do? Po, i që tha, nga 50 euro, sa tjerët. Në një restoran Buzdetit, në Radhim, në Vlorë, dy quna vlonjatë, ullën në lokal aty, por kryesisht në stinë e verës, ka shumë e qytetet tjera që vejnë punojnë kamarierë atje. E dhe thonë, o kamarierë, o e papar, hajde këtu, hajde. Vete kamarieri, qa ka, qa peshku të freskët ke? E dhe kamarieri, e ka, lovis pak vlasë, s'pas ke valë. Dhe jo, do në abirë dy peshkë në dhe dy salata e shile me salator dhe me domate. Ndakort, ikë. I ku a i për shpesin me një, sotit dy pjatat të më dha, vetë të me salat e shile, nga shpesin, në nëzitimi. Aja këtë tjore, koklop. Qa e ke këtë të? Sa. Ju e mërë e vesh. Po ne për kalë, që do kemi ardu këtu, apo për të ngërën pesht? Interesante.